Kishin hygni reze dili, a ishen pietri dhe shëmhili, e po flicin për i hald vjetër a ishen hil me atë shen pjetër se Shqipnia u rrëth e vogël për Shqiptarët, sa i vogël. Lene shejtë mos e zjasim zbresim tokë Shqipnin e masin, morë në shejtënit një lam shmënashit, nisë e matën në prevez, dashit. Mirë po lam që u ka mej, sa kanë mërit shejtënit në qafë pejë. Pa edhe nese, mos mu zjatë për me matë Shqipnin e ngratë. Peni mënashit ashtë maru. Vrit ka lëmë drejtë që malkuj, kanë prej krytë, lëkurën i kanë ruë, matë leshë kanë vajtë drejtë djallit, me i danë kry një di i halë madhit. Qysh se u matë me drejtë djallit, as i punë së në shkonë për smarit. Se sa të njësim, një punë drejtë, të parë që e prishim jemi ne. Vesh dy fjallë gjithë kombit marë sëndër sëndë me ja thanë deshta. Ma zorë mlidhen dy shqiptarë, se sa mlidhet i thes me pleshta. Po sa janë kombe për mlidhe me bashkimin, dritë kanë dalë, ka qitë dresi push në ne mos mu ba dy vetë një fjallë. Këtu maron fishta, këtu fillojnë dur të rëfitjetë,